Buta është njëri prej talenteve më premtues të repit shqiptar. Ajo është mjaft aktiv në rrjetet sociale, ku ndan me mira ndikës detaje nga jeta profesionale dhe jo vetëm. Për sa i përket jetës profesionale, ai ka tentuar që ta mbajë sa më të fshehtë. Mirë po së fundmi, vendosi që të bënte një përjashtim dhe na prezantoi me të dashurën e tij. Së fundmi ai ka postuar në rrjetin e tij social Instagram foto të ndryshme me partneren ku duken mjaft të lumtur së bashku. E dashura e repit nuk është pjesë e skenës dhe ekranit shqiptar, ndërkohë emri i vajzës akoma nuk është bërë i ditur. Rikujtojmë se reperi ka treguar se çifti ka 3 vite bashkë dhe madje ka nisur të bashkëjetesën. Ata janë në qelin e 7 nga lumturia dhe shumë shpejt mund të kemi lajme të tjera akoma më të bukura prej tyre. Reperi jeton në Ferizaj dhe emri i vërtet i tij është Betim Jonuzaj. Me tekste është marrë që prej moshës 12 vjeçare. Në shtator të 2010-s vendosi të mos jetë vetëm faci i popit për edhe pjesë e tij.